Mirëmbrëma të nderuar shikues, a dy CNN të njihemi me kushtet e motit për 24 orët në vijim. Do të shtojmë vranësira, sikur kemi një freskim të lehtë të kushteve të motit. Vranësira do të jenë të dukshme në të gjithë territorin shqiptar në pjesën e dytë të ditës, ndërsa termometri në mëngjesin mezdit luhatet në vlerat nga -1 në 18 gradë Celsius. Era do të frikuresisht e lehtë, her pas herë mesatar me drejtim perëndimor. Konkretisht, pjesa e parë ditës së nesër mbetet në kushtet e motit të kthjellët kryesisht në veri dhe pjesërisht në qendër, ndërsa zonat jugore që në orët e para të ditës do të ketë prezencë vranësirave. Vranësira do të jenë më të dukshme kryesisht në perëndim dhe jug perëndim të territorit shqiptar. Afër mesditës vranësirat bëhen të dukshme edhe në zona qendrore dhe në juglindje të vendit. Për sa i përket vlerave minimale, ka një rënje të vlerave termike në mëngjes, zbritërisht minimumi në -1 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa në shtrim perëndimore termometri do të shënoj deri 9 gradë Celsius në vijën bregdetare. Në pjesën e dytë të ditës kemi shtim të vranësirave në të gjithë territorin shqiptar, megjithatë nuk pritet rreshje gjatë pjesës së dytë të ditës së nesër. Për sa i përket vlerave termike, ka një rënje me 1-2 gradë. Mendishmi kjo rënje do të jetë pikërisht në zonat veri lindore, ku termometri në zonat malore do të zbresë deri në 13 gradë Celsius. Ndërsa në shtrim perëndimore termometri mesditës luhatet nga 16-17 në brendësitë të territorit deri në lehtësisht mbi 18 gradë Celsius në vijën bregdetare. Çfarë do të ndodhë për 3 ditët në vijim? Mbetemi në tablon e motit të qëndrueshëm, kthjellimet e vranësira ndroj vendet her pas here që nga dita e mërkurë deri të premten, ndërsa termometri do të shënojë luhatje krejt të lehta nga dita në ditë, jo më poshtë se sa -1 gradë Celsius dhe deri në 19 gradë Celsius maksimumi nga e mërkura deri ditën e premte. Por çfarë do të ndodhë në gatishullin e Ballkanit? Malizi, Kosova dhe Maqedonia për 24 orë në vijim do të mbeten në kushtet e motit të kthjellët. Vranësirat bën të dukshme, kryesisht në Malinezi do të kemi vranësira në pjesën e dytë të ditës, fillimisht në zona bregdetare dhe më pas largohen dhe pozicionohen drejt zonave veriore. Edhe Kosova do të ketë kthjellime të vranësira kalimtare në zonat jugore, por vranësira të dukshme në veri nuk do të ketë rreshje edhe territori i Kosovës, e njëjta tablo sinoptike edhe për Maqedoninë e Veriut. Për sa i përket vlerave termike, ka një rënje të lehtë të temperaturave të mëngjesit, një rënje më të ndjeshme në mesditë nga -4 në 14 gradë Celsius do të shënojë Malizi vlerën më të ulët dhe më të lartë, ndërsa Kosova do shënojë rreth -2 vlerën më të ulët, 12 gradë maksimumi ditës së nesërme. Maqedonia e Veriut rreth 0 apo -1 gradë përgjithsisht në gjishtrin e saj gjatë orëve të parë të ditës, ndërsa maksimumi do të qëndrojë rreth 14 gradë. Të hedhim një vështrim edhe në kontinentin evropian, cila do të jenë kushtet e motit për 24 orë në vijim, dhe në fakt mbetet pjesa më e madhe e Europës në kushtet e motit të qëndrueshëm. Kthjellimet mbizotrojnë pjesën më të madhe të pjellgut të Mesdheut dhe të Europës jugore, edhe në zonën e Alpëve do të kemi vranësira të shpeshta, por nuk do të ketë rreshje. Rreshjet janë të pozicionuara në Europën qendrore, në veri, sikundër dhe në veri perëndim, ku do të ketë kryesisht rreshje dobore për shkak të temperaturave të ulta. Vonë në mbrëmje kemi një tjetër sistem e vranësira të fuqishme me rreshje me intensitet të paktën mesatar në jug të Britanisë, të cilat gjatë natës do të intensifikohen. Për sa i përket vlerave termike, ka një rënje të vlerave termike kryesisht në zonat qendrore, në veri perëndim dhe në veri të kontinentit, ku kemi maksimume deri në 7 apo 8 gradë Celsius. Nuk ndryshojnë temperaturat për pjesën më të madhe të Europës, përjashtuar një rënje të ndjeshme të temperaturave të mesditës së nesërme në gatishullin iberik. Do të ruhet një maksimum në shkallë kontinenti, kryesisht në zonat juglindore të Europës, 20 gradë Celsius maksimumi mbi Greqi, ndërsa nga 17 deri në 19 gradë Celsius do të jenë maksimumet e ditës së nesërme për Italinë, por edhe përgjithsisht për gatishullin e Ballkanit. Ky është parashikimi i motit për 24 orë të vijim. Bashkë me Rupafshin.